Kë zoti Zemaj nuk është kurfar presioni, këtu kemi me votu 3 herë, ndash me dit, edhe herën e pare kretum, ta shkallojmë herën e dytë, mos u mera kosti për kitë punë. O lën regullim. Vazhdojmë votimin e dytë, kush është për këtë raport? Katër vota për Amir. Kush është kundër? Mirë, kush abstenon? Palë, për ty pëthojmë presion, për ofër Peshovic Bekim Hadzion që ullë, kështë që nuk vedion që... deputet janë duke votuar, 58 votuam për kondër, 3 vota për dhe një abstenim, kështë që konstatoj që kuvendi nuk e miratoj raportin vjetor të Komisionit të Pavarur të Medjave për vitin 2021. Tash e kemi votimin e raportit vjetor të autoritetit regulativ të komunikimeve elektronike dhe postare për vitin 2021. Deputet të nderuar, deputet, këto diskutimet kam përfunduar, e kemi vetëm votimin e këti raporti, kam betur, kështu që e qesim në votim. Këtë raport përgatituni për të votuar, të nderuar deputet, kjo është raport vjetori këti institucioni. Kush është për këtë raport? Kështu që e qesim në votim.